Horoskopi ditor e mërkur 3 maj 2023. Dashi. Nëse jeta juaj sentimentale nuk ka qenë shumë e mirë kohët e fundit dhe keni pasur mjaft debate me partnerin, sot është mirë të tregoheni tolerant dhe të hapur. Për beqarët, do të jenë planetët ata që do të favorizojnë takimet dhe të të ndihmojnë të bëjnë zgjedhje të duhura. Shmangni vendimet e rëndësishme në sektorin financiar, sepse do të zhgënjeheni nga rezultatet. Bëhuni më të duruar. Demi. Ja pra kur do të kthehen sërish në jetën sentimentale të çifteve planetët, të cilët do të jenë të favorshëm. Në tërsi, dita do të jetë mbushur me kënaqësi dhe do t'i bëni partnerit pyetjet që nuk kishit mundur t'ja bënit deri më sot. Beqarët nga ana tjetër duhet të mendohen shumë mirë përpara se të hidhen në sulm. Shmangeni marrjen e huave dhe merrni masa për të përballuar problemet financiare. Binjakët. Të mbështetur nga yjet, ju do të bëni gjithçka që është e nevojshme për të krijuar një klim të ngrohtë dhe harmonike në jetën në çift. Mundësitë e beqarëve për takime do të shtohen, por kjo nuk do të thotë që është 100% e sigurt që ju do të jepni fund vetmisë. Influenca e yjeve tek financat do të jetë pozitive. Jo vetëm që nuk do të keni probleme, por do të bëni edhe ndonjë investim. Gaforia. Yjet do të mbrojnë në çdo moment jetën tuaj në çift dhe do të kaloni orë të mrekullueshme pranë atij që dashuroni. Beqarët ka mundësi të kenë një takim shumë të rëndësishëm. Nuk do të jetë dashuri me shikim të parë si ato të kinemas, por një histori e rëndësishme dhe ndjerë. Financat nuk do të influencohen nga planetet. Edhe pse do të keni fat, nuk duhet të rrezikoni shumë. Luani. Për të ruajtur harmoninë në çift, duhet me patjetër të bëni më shumë lëshime. Nëse për shembull jetoni me partnerin dhe ai kthehet pak vonë në shtëpi, mos e kritikoni pa drejtësisht. Beqarët do të ndihen mirë dhe ashtu siç janë dhe nuk do të kërkojnë dikë që ta kenë pranë. Shmangni transaksionet financiare që të jeni larg problemeve. Buxheti nuk do të jetë shumë i stabilizuar. Virgjëresha. Keni ende shumë për të bërë në mënyrë që të jeni më të qetë në jetën në çift. Duke u marrë shumë me profesionin, do lini pas dore dashurinë dhe kjo do të jetë një nga gabimet më të mëdha që do të bëni. Beqarët duhet të flasin më shumë me personat që do të takojnë dhe të tregojnë cilësitë. Në planin financiar më të privilegjuari do të jenë ata që luajnë lojra fati, por edhe të tjerët nuk do të kenë probleme. Peshorja. Planetët janë gjithmonë në krahun tuaj për sa i përket dashurisë dhe do t'ju shtojnë dëshirën për t'ja mbathur nga realiteti. Shtojeni dozat e imagjinatës. Beqarët nuk do të jenë shumë të qartë për atë që duan në të vërtetë, kështu që është më mirë të mos fillojnë asnjë angazhim. Për shumë peshore, financat do të psojnë një rritje të konsiderueshme. Përfitoni sa më shumë nga kjo për të plotësuar dëshirat. Akrepi. Pjesa më e madhe e akrepëve që janë në një lidhje do të kenë një jetë sentimentale të lehtë dhe të mbushur me emocion. Do e keni shumë të thjeshtë të flisni për gjithçka sot. Jeta e beqarëve do të marrë një kthesë që ju asnjë kishit menduar ndonjëherë. Mos ngatroni parat me ndjenjat. Operacionet financiare do të jenë të favorizuara. Bëni edhe një riorganizim të buxhetit. Shigjetari. Çiftet do të kenë një ditë mjaft sensuale dhe të mbushur me bashkëpunim. Tensioni do të zhduket përfundimisht dhe dielli do të shkëlqejë. Ju beqar duhet të ëndërroni më shumë në mënyrë që të keni një jetë sentimentale më të bukur. Mundësitë do të jenë patjetër të shumta. Ata që kanë patur probleme në financat, fillimisht do e kenë të vështirë të vendosin ekuilibër, por do të mund t'ja dalin. Britsjapi. Për pjesën më të madhe të atyre që janë në çift, nuk do të ketë asnjë problem. Partneri do ua kuptoj prioritetet dhe do t'i ndihmoj të arrijnë sa më shpejt ato. Beqarët do të duan të tërheqin vëmendjen e atyre që ju pëlqejnë, por do të kenë turp dhe nuk do të tentojnë. Po vazhduat kështu, s'keni për të arritur atë që doni. Ulni shpenzimet sa të mundeni në mënyrë që financat të jenë të stabilizuara. Ujori. Marrëdhënia me partnerin do të jetë eksploziv. Ju do të keni kaq shumë nevojë për pavarësi, saqë shpesh do të reagoni ashpër ndaj atij që keni në krah.
Beqaro do të kenë takime interesante dhe aventura stimuluese. Përfitoni nëse këto ju pëlqejnë dhe do të ndiheni më mirë. Në planin financiar do të keni surpriza të këndshme, më në fund çdo problem që keni pasur do të zgjidhet dhe do të jeni të qetë. Peshqit. Pa llogaritur disa keqkuptime të vogla të provokuara nga jashtë, jeta juaj në çift do të jetë më e mirë se kohët e fundit. Do të jeni të gatshëm të bëni edhe ndonjë lëshim nëse do të jetë e nevojshme. Beqarët do të jenë më të favorizuarit dhe do të takojnë persona me të cilët do të përjetojnë kënaqësinë që kanë dashur. Beqarët do të jenë më të favorizuarit dhe do të takojnë persona me të cilët do të përjetojnë kënaqësitë që kanë dashur. Situata financiare do të filloj të stabilizohet nga pasditja do të keni edhe surpriza.